33 vjeçari Baru Zhbregu, pjesëtar i bandës së Liçajve në Shkodër, i shpallur në kërkim, është arrestuar mes ditën e kësaj të shtunë në një operacion blitz në zonën e komunës së Parisit në Tiranë. Bashkë me të, policia e shtetit ka prangosur edhe një 21 vjeçar, Bajram Çekuria, i cili e ka ndihmuar gjatë arratis, teksa të hënën dy të arrestuarit do të dalin përpara gjykatës së Shkodrës. Gjatë aksionit në shtatorin e kaluar në banesën e vllajit të vrarë të Liçajve, Fatbart Lici është gjetur me një armë automatik e cila kishte gjurmën e gishtave të Bregut. Prej 8 vitesh, ai është një nga njerëzit kryesor të vrasjeve për llogari të grupit Lici. Në operacionin për arrestimin e Baru Zhbregut, morën pjesë efektiv të FNSH-s dhe RNA, teksa snajperat kishin pushtuar taraset e pallateve. Report TV mundi të siguronte pamje ekskluzive nga ky operacion i forcave të rendit, ku siç duket, ka pasur masa të përforcuara për mbarvajtjen e operacionit të koduar kompleksi. Baru Zhbregu dhe 21 vjeçari u arrestuan në një apartament ku jetonin prej kohësh me qara. Baru Zhbregu është i dënuar me 4 vite burg për kultivimin e bimve narkotike kryer në bashkëpunim në vitin 2016, si dhe me mas siguri arrest në burg për anëmbajtje pa leje, pasi në shtator të vitit 2018, gjatë një operacioni të zhvilluar nga policia në banesën e tij, shtetasi u gjetë një armë zjarri Kalashnikov dhe municion luftarak. Gjithashtu ky shtetas është i skeduar si pjesëtar i grupit kriminal Bajri dhe është i dyshuar edhe si autor për ngjarje të tjera të rënda kriminale të ndodhura në qarkun e Shkodrës më parë, si dhe autori dyshuar për trafikim të lëndëve narkotike.